Jemi në rapsirë në intervjisës dashur miq dhe pa diskutim do të kemi të ftuar sot në emisionin e Panorama Sport. Ato që dominoi le të themi dy ndeshjet përballë Dinamo Batumit e kanë fjalën për Regi Lushnjë. Regi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve. Regi, s'keni shumë orë që jeni kthyer nga Gjeorgjia. Si ndihesh një herë për atë fitore që arritët? E vërtet, faktikisht jemi shumë të lumtur, sepse kemi arritur një fitore mjaft rëndësishme për klubin, gjithashtu edhe për gjithë sakrificat që kemi bërë si në fazë përgatitore të gjithë përgatitjet tona, edhe besim se kemi arritur me sukses. Kush gol të shijoj më shumë, Regi? Goli në Air Albania apo goli i djeshëm? Të them të drejtën, të dyja golat kanë patur një ndjesi dhe një specifik të ndryshme, sepse ndeshën e parë jam futur nga stoli dhe kam shënuar golin e barazimit që kemi patur shpresat gjallë për kualifikim. Gjithashtu dhe ndeshën e dytë, sepse ishte një kënaqësi të huaj edhe në ato ambient, atë stadium. Çdo gjë jo shkoi shumë mirë, shënova dhe kaluam në avantazhin në besoj se na e bëri ndoshta pak më të lehtë. Sa të vështirë kishit këtë sfidë në transfert? Sigurisht shumë e vështirë, sepse ishte një ekip me tepër cilësi, ekip shumë i mirë i organizuar, edhe e dinim shumë mirë që kishin për të pasur probleme, por i kishim studiuar mjaft mirë kundërshtarin, i dinim pikat e tyre dobta, edhe i kemi goditur në momentet tona më të mira, në ato që kemi bërë së viti dhe ashtu siç e kishim përgatitur ndeshjen. Shënuat një gol në Erbenia dhe një gol ditën e djeshme, andini heroni një farë mënyre, sepse keni kontribuar për Tiranën, nëse ju nuk do të shënonit absolutisht golin e barazimit, nuk do të plisin ndoshta të njëjtën histori. Sigurisht ndihem shumë mirë dhe i lumtur dhe krenar për veten, për paraqitjen time, gjithashtu krenar mbi të gjitha për ekipin edhe për shokët e mi, sepse arritëm të merrim një fitore dhe një kualifikim shumë të rëndësishëm. Që tani na bën që të përballim me një ekip shumë pas i Beşiktaşit. Përpara se të flasim për përballjen me Beşiktaşin, një gol që shënove ti në Dinamo Batum dhe më pas Deliu, Eleven Deliut. Mos ishte kjo një pas, një zvendësim mjaft i bukur nga Orges Shehi dhe një gol nga Deliu pastaj zëvendësuesi yt. Sigurisht edhe Deliu kur hyri në ndeshjen e djeshme në pjesën e dytë, bëri shumë mirë, realizoi një gol mjaft bukur. Sigurisht është një rritar i rëndësishëm për ekipin tonë, edhe i ndodhi pak a shumë si unë në ndeshjen e parë që hyra si zëvendësues shënova, të ndeshjen ndodhi me Deliun që shënoi edhe ai pjesën e dytë sa më fort. Ndërkohë që tekniku Shehi ka theksuar gjithmonë se lojtarët e stolit janë më të rëndësishëm, le të themi kështu, se lojtarët që janë titullar në fushë, sa ndikon kjo tek lojtarët, le të themi. Themi drejtën gjithë lojtarët janë të rëndësishëm, pastaj trajneri dhe stafi është ai që vendos se kush do të vazhdojë në një ndeshje titullare. Pastaj të gjithë do të jenë të motivuar sepse çdo kujt i vjen mundësia edhe kushdo që do hyjë pastaj në pjesën e dytë mund të ndryshojë rrjedhën e lojës, mund të shënoj gol edhe mund të bëhet ndoshta hero. Edhe i del faqebardh nga ndeshja, siç dolëm ndoshta unë edhe Deliu të dy ndeshjet e fundit. Sa beson Regi në kualifikimin e skuadrës? Tani, këthejmë drejtën është një ekip shumë i madhë. Do të studiojmë një ndeshin, të shkëmbim në lojën tonë më të mirë, të shijojmë edhe ku i dihet, futbolli është aq i mirë, aq edhe i bukur, sa ka dhe surpriza shumë të nda. Ndërkohë, sa beson të skuadrën në kualifikimin e ndeshjes së djeshme? Sigurisht që besoj shumë të skuadrën, sepse kemi një skuadrë mjaft mirë, mjaft organizuar dhe besoj se kemi ekipi me, kemi marrë dhe lojtarët, le të themi, më të mirë që mund të jenë në Shqipëri. Dhe besoj realisht shumë të ekipi, kemi ekip mjaft mirë. Regi, cila ishte ndeshja më e vështira jo në Tiranë apo jo në Batum? Cilën të dyja ndeshjet absolutisht ishin të vështira, por që cila të duk ty më e vështira? Sigurisht të dy ishin vështira, por kur është edhe ndeshja dytë që je sidomos edhe afër kualifikimit, edhe kur ishim duke luajtur edhe jashtë në stadiumin e Batumit që
kishim edhe tifozët e atyre kundër, ishte një atmosferë e bukur edhe normalisht që bëhet edhe më emocionuese dhe më e vështirë ndeshja e këtij. Çfarë bëri Tirana ndryshe në ndeshjen e djeshme që se bëri në Erbenia dot? Çfarë ndryshoi? Kemi studiuar mirë. Kemi studiuar mirë pas ndeshjes së parë, studiuam prapë edhe gabimet tona që bëm ndeshjen e parë. Gjithashtu, siç thash më parë që i dinë edhe pikat e tyre më dobta, munduam që t'i godisnim aty ku ata kishin pikën e tyre më dobët, edhe besuam më shumë, besoj edhe kemi guxuar më tepër që shënuam dy gole dhe kishim mundësi që të shënonin edhe më tepër dje. Ndërkohë shënuat ju dhe Deliu, çfarë ju thanë patriotët tuaj Kavajas? Sigurisht, mesazhet shumëta, ndihen krenar me ne dhe kjo është një motivim edhe një krenari shumë e madhe në të ndajt. Pak më parë, tekëm dhe ndeshën radhës që do të luhet me Beşiktaşin, si e pret atë sfid? Kur e mendon që do luani me një skuadër, mjaftë të vërtet themi. Në radhë parë është kënaqësi edhe themi edhe një privilegj dhe ëndër të luash kundër një ekipe të tillë, sidomos edhe në fushën e tyre që besoj të jetë një atmosferë mjaft më e mirë se ç'ishte edhe në këtë ndeshje me Dinamo Batumi. Të shkojmë atje, bëjmë ndeshje do më të mirë dhe ta shijojmë atë ndeshje. Sa shanse ka Tirana në këtë përballje, Regi? Le të themi që i kemi shanset, por si që thash edhe më parë, do të studiojmë edhe ekipin kundërshtar, edhe bëjmë ndeshjen tonë më të mirë. Besoj se shanset janë, sepse futbolli aty edhe është nuk i dihet asnjëherë. Lushka humbët kampionatin në ndeshjen e fundit dhe pse nuk e kupën dhe e kupën. Ndërkohë, sa e vështirë ishte kjo situatë për ty personalisht? Të vjen keq faktikisht sepse e kemi humbur kampionatin në javën e fundit. E kemi humbur pikë barabarta edhe kjo dhem. Gjithsesi, kemi bërë një kampionat shumë të mirë. Ndihemi krenar për të gjithë çka kemi bërë për kampionatin e kaluar. Edhe do të riktheve më të fortë se kur në vitin e ardhshëm. Që atë rrugë që e lëmë për gjysë këtë vit, ta riktheve edhe të japim buzëqeshjen edhe kënaqësinë të tifozëve tanë me titullin e kampion. Qartë. Ndërkohë, Lushka, tashmë Tirana, le të themi, është një ekip me shumë të ardhur, me një frymë të re të grupit. Si mendon ti, kemi ende kohë përpara, por si mendon ti si do të jetë Tirana në sezonin e ardhshëm, si do të paraqitet? Siç po shikohet edhe në besoj në këto ndeshje, kemi bërë paraqitje mjaft dinjitoze, po paraqitje mjaft mirë në ndeshjet e konferencës, edhe besoj shumë të ekipi, kemi shumë lojtarë me cilësi, edhe normalisht që besoj shumë që mund të arrim gjëra të mëdha me këtë ekip, me këtë grup lojtarësh. Tirana është gjithmonë për titull, por duke parë ekipin, do të arrini të merrni dhe të dominoni kampionatin? Do t'i marrim gjërat me qetësi, edhe mos në ndërsojmë edhe mos e ulim ritmin asnjëherë. Kampionati është i gjatë, edhe do të shpresojmë edhe do të testojmë deri në fund për kampionatin. Lushka, çfarë ju tha Orges Shehi pas përfundimit të ndeshjes së djeshme? Sigurisht edhe ishte shumë i kënaqur, i lumtur dhe krenar me ne. Na falenderoi të gjithëve për shpirtin e garë, sakrificën edhe për gjithë punën që kemi bërë. Dhe besoj që e kemi merituar atë ndeshje dhe prandaj edhe ai ishte i gëzuar me ne sepse treguam karakter dhe mentalitetin e ekipit fitues siç është ja. Ndërkohë që presidenti në dhomat e zhveshjes ditën e djeshme bëri një deklaratë duke thënë se i gjithë bonusi nëse fitoni me Beşiktaşin ju përket ju. E vërtet, e ka thënë këtë që, po të shikojmë, që ose shkëm nëshë e mirë, të shikojmë që atë ndodhë. Qojmë sa dojmë bëjë fjallën. Mirigi, në thuaj objektivat për sezonin e ardhshëm dhe këto ndeshje që ju du të luani. Objektivit personal njërë. Normalisht që bëjmë sa më mirë, ta mbyllim si duhet këtë kompeticion ku kemi nisur, këtë rrugtim. Pastaj për flasim për kampionatin,
Atit një rukëtim i gjatë, sigurisht që synimi është titulli kampion, sepse Tirana gjithmonë lufton për titullin kampion, edhe normalisht edhe për vetën time pres që shënoja koma dhe më shumë edhe të bëjnë një paraqitje shumë dinjitoze dhe gjatë kampionatit. Mirik, ishte vërtit kënaqësi që të kisha në këtë intervistë në Panorama Sport dhe njëherë ju urojmë shumë suksese Tiranës për fitore ndaj Dinamo Batumit dhe shumë suksese në ndeshjen e ardhshme tashmë. Faleminderit juve. Faleminderit, suksese, gjithë të mirat. Ndërkaq miq, këto ishin dhe lajmet për Panorama Sport. Sot kishim një intervistë të drejtë për drejtë me autorin e golit Regilushnja për ball Dinamos së Batumit. Ky është edhe emisioni i Panorama Sport për këtë sezon, së bashku do të shihemi sezonin tjetër dhe më vjen shumë keq që po e mbyllim, por do të shihemi në ditët në vijim pa diskutim. Përpara se ta mbyll emisionin, dua të bëj disa falënderime për gjithë stafin e Panoramës, për gjithë ato që kanë besuar tek unë në drejtimin e këtij emisioni. Dua të falenderoj gazetarin Gentian Duka, i cili ka qenë në gatishmëri për çdo lajm të fundit të rreth botës së sportit, çunat dhe gocat e webit që zbardhin çdo lajm të sportit, të gazetës gjithashtu, operatorët e Panorama Sport, regjin gjithashtu. Nuk dua të harroj askën, shpresoj mos të kem harruar, gjithsesi emocionet bëjnë të veten. Ndërkohë gjatë kësaj kohe që së bashku nuk do të jemi, mos harroni për lajmet më të fundit të rreth botës së sportit. Ti klikoni në website-in e panoramasport.al. Së bashku do të qemi së shpeti në episodin e radhës. Bashkë miru pafshim, kalofshim mirë.